Koleksionuesi shumë veprave shqiptare të filmit, Edmondi Sufi, kësaj radhe ka zgjedhur të mbledh veprat e aktorit të mirënjohur Gjakovar Hadishehu. Ky koleksion me drama, filma e dokumentare nga fillimi i karrierës së ikonës së ndjerë e deri në përfundim, i ka marrë Edmondit 5 vite për ta realizuar. Ka dikun 16 vite që punoj në mbledhjen e filmave shqip dhe krijoj koleksionet të aktorëve tonë që kanë bërë historinë, apo unë edhe i quaj edhe kolos tonë të kinematografisë. Edhe kjo ka rrjedhë natyrshëm pasi që unë kam punu koleksione për shembull për Bekim Femeun, Abdurrahman Shalin, Faruk Begollin, Enver Petrocin e tjerë, ka rrjedhë natyrshëm që të punohet edhe një koleksion për të madhen Hadishehu, aktorin tonë. Për këtë realizim, Edmondi ka pasur mbështetjen edhe të familjarëve të aktorit Hadishehu dhe bashkëpunëtorëve të tjerë që aktori ka bashkëpunuar ndër vite. Kemi kërku ndihmën edhe njerëzve tjerë, jo vetëm betimi, domthonë njerëz më të vjetër, vllau i Hadiut, i nderuar Jahjo Shehu, që ka pasur një domthonë gjithë karrierën me bashkë me të, ka luajtur shumë filma dhe drama bashkë. Edhe kështu domthonë ka filluar gjithçka, është krijuar databaza dhe mandej ka filluar rrugtimi im në gjetjen e këtyre filmave. E për djalin e aktorit Hadishehu që për herë të parë u njoftua me këtë koleksion, ishte një ndjenjë veçantë të ketë para vetës vepra që dhe ai vetë nuk i kishte parë më herët. Ndjenjë veçantë definitivisht, një karrierë bujshme e babit për gjithë ato dekada, sot e përmbledhur në një projekt, e punuar me shumë pasion, me shumë vëmendje, me shumë fanatizëm, nga një djalosh i jashtëzakonshëm, nga një punëtor i devotshëm i kësaj fushë, pra i fushës mbledhjes koleksionit kinematografisë nga Edi Edmondi Sufi. Të gjithë filmat e drama të zhdashur të digitalizohen dhe të punohen të gjitha kopertinat një nga një për të përmbushur ky koleksion i blefshëm.